duhet patjetër të bëhen përpjekje për të luftuar korrupsionin, sidomos në fushën e pastrimit të parave dhe krimit të kibernetik. Lidhur me qeverisjen vendore, decentralizimi dhe agjenda e decentralizimit është zbatuar, por duhet të vazhdohet dhe më tej, dhe kjo është veçanërisht e nevojshme për të garantuar autonominë fiskale dhe forcimin e bashkive dhe njësit e qeverisjes vendore të cilët të mund të japin shërbime ndaj publikut që të jenë sa më cilësore. Së fundmi, Shqipëria ka zbatuar shumë nisma për sigurinë rrugore dhe ende ama kjo tematik është problematike. Kemi pasur një numër shumë të lartë aksidentesh rrugore dhe personave të prekur në për aksidente rrugore në vitet e fundit. Do të doja të fokusohesha dhe mbi krimin mjedisor, që është shumë lartë në agendën e ministrit Çuçi. Nuk mundet të shtymë mëtej angazhimet tona. Krimi mjedisor nuk është krim pa viktima, sepse krijohen dëme ndaj mjedisit, impaktohet biodiversiteti. Krimi mjedisor është vërtet sjell shumë para dhe mund të jetë po aq fitimprurës sa trafikimi i drogës, por është më i vështirë për t'u kapur dhe këto faktor e bëjnë shumë atraktiv për krimin e organizuar. Krimi i organizuar, korrupsioni dhe ekstremizmi i dhunshëm shkatrojnë këto cilësi. Ato minojnë demokracinë, shtrembrojnë tregjet, gërryjnë cilësinë e jetës dhe kërcënojnë shtetin ligjor. Vetëm një mënyrë për të luftuar krimin e organizuar, korrupsionin dhe ekstremizmin e dhunshëm është të kemi institucione të pavara që mbështesin sundimin e ligjit. Policia, prokurorët, gjyqtarët dhe politikanët duhet të rezistojnë dhe të luftojnë kundër efekteve gërryese të kanosjes, parave, korrupsionit dhe ekstremizmit të dhunshëm. Shqipëria është një rrugkyçe e trafikut të drogës dhe të qeneve njerëzore për në Europën perëndimore dhe në Mbretërinë e Bashkuar. Të gjitha këto hollësi janë të parashtruar në raportin që Departamenti i Shtetit dhe gjithashtu agjencitë të tjera të Departamentit të Shtetit batojnë në baza vjetore. Sipas UNODC vlerësohen se rreth 60 deri në 65 tonë heroin kontrabandohen në rajon në gjithë rajonin gjatë vitit. Kjo nuk është vetëm për Shqipërinë, por për gjithë rajonin. Kjo tregon që trafikimi mund të ndodhë dhe mund të ndodhë vetëm me ndihmën e aktorëve shtetëror, policë të korruptuar, agjentë kufitar dhe zyrtarë të tjerë të qeverisë. Trafikimi që neve njerëzor është rritur gjithashtu. Numri i emigrantëve palishëm në Shqipëri u rrit nga më pak se 2000 në 2013 në pothuajse 12000 në vitin 2020. Grupet shqiptare të krimit organizuar vazhdojnë të pastrojnë të ardhat këtu dhe të kontribuojnë në korrupsion në vend. Krimi i dhunshëm këtu shpesh lidhet me krimin organizuar dhe gjykatës, prokurorë, policë dhe gazetarë kanë qenë subjekti kanosjes. Le ta përmirësojmë sistemin dhe le të punojmë së bashku për të hedhur themelet në mënyrë që besimi publiku të rritet.